do të atakohen në shumicën absolute të rasteve me shtimin e vlerës së fakturës së tatimit pronë. Qeveria Republikës Kosovës vitin e kaluar ka miratuar ligjin, e ka mandamentuar ligjin për tatimin e pronë, ku këtë vit qytetarët cilët kanë prona rezidenciale e kanë pasur fakturat janë ngritur. Mirë po problemi që ndronë që vitin e ashëm, që nga 1 janari bizneset do të atakohen në shumicën absolute të rasteve me shtimin e vlerës së fakturës së tatimin pronë, dhe mund të konstatojmë që tatimin pronë do të shëndrohet në tatim në pasuri. Në bazë të ligjit të ri, hynë në fuqi për biznese shkolla tatimore progresive dhe bizneset e mesme dhe të mëdhaja ka mundësi që të paguin 2 fishin apo 3 fishin e vlerës së tatimin pronë në raport me këtë vit apo vitin e kaluar.